Sesioni i ri parlamentar nisi dje, sezoni i ri i politikës natyrisht që ka nisur tashmë. Në çfarë kushtesh e shihni opozitën në këtë kapitull të ri, nëse mund ta quajmë të tillë, apo mbart më shumë nga i vjetri? Jo, unë shpresoj që të kemi gjëra të reja, se ne opozitë jemi vazhdimsin të muajve të mëparshëm do të jetë, por unë mendoj që opozita ka nevojë të rinovohet në vetvete dhe të gjejmë një formulë bashkëpunimi të përgjithshëm, që do të thotë që nga këtu deri këtë zgjedhjet lokale të vëmë një lloj skalere politike njëherë. Çfarë është pjesa parlamentare? Çfarë do të bëjmë brenda parlamentit të Shqipërisë, me që jemi brenda? Tashmë, kush janë ligjet më të rëndësishme? Kush janë etapat që duhet të kalojmë, ku duhet të fokusohemi më shumë? Kjo është e para. E dyta, pasaj pjesa tjetër që është jashtë parlamentare, protesta, rruga, si të thush. E treta, si do përfaqësohemi mediatikisht gjatë saj periude. E katërta, që duhet kulmoj, kush janë njerëzit, personazhet me të cilat do të hyet në zgjedhjet lokale, sepse këto në një farë mënyrë do të bëjnë edhe një farë, si të thush, telajë politike. Këto janë njerëzit e të ardhmes. Me këto do hyet në zgjedhjet politike të 2025-23-t, me njerëzit e pushtetit lokal, këto që do zgjedhin këtë radhë. Edhe këto janë temat kryesore. Sigurisht pasaj dita bie përpara me një qeverisë si kjo. Shihni përkushtim pikërisht për këto që po më? Jo, unë shoh një përkushtim të madh në kuptimin ka një mërzi të madhe popullore njëherë, si një pak nejsi, e cila, si të thosh, do mbledhur kjo punë, do kanalizuar i të dhënë një formë politike. Sigurisht nga kjo pikpamje nuk jemi në momentin më të mirë. Pse si e momenti më të mirë? Duhet të pranojmë, do të thënë që ka paqartësi brenda blokut opozitar. Kush në do të në udhëheqi? Kush janë njerëzit kryesor? A mund të bëjnë më këtë rol këto njerëz që janë? Kupto? A kanë më inerci politike? Do të thënë janë një sër faktorës të cilët... Dakord jam, po qëfar alternativa është ka zoti Shehi në këtë që sa po sa? Se të deri tani të vetë ofruar për tu dhe ishur është Berisha dhe Meta. Po, ne po themë, qëfar alternativa është ka alternativa ka... Konkrete flasa, ku? Konkrete, ka plot në i farë mënyre. Kush janë? Ideja ima është kjo, këtë, i thash edhe sot në mëngjes një televizion tjetër, këtë do të... Se nuk kam dhe ide tjera, se nuk jam pa fund ide. Normal. Unë gjykoj që e vetmja mënyrë, formulë, që opozita të bashkohet, ose të qëndroj si trup opozitare, se nuk ka nevojt të bashkohet të ngurë të sohet, për qarë këtit apo atit, është që mbërnda kësajt formulës opozitare, si të thush ajo që e bashkon, thyesa e përbashkët, të jetë lufta kundër qeverisë socialiste dhe Edi Ramës. Kjo është e vetmja, do me thënë, do vejmë këtë vizën e këtë vëmën, kur bëhet formula, kush është numërusi dhe kush është emërusi, emërusi i kësaj punë, via, mbi cilën qëndrojmë, gjithë është kjo.